Një seri ngjarjesh kriminale kanë shënuar ditën e sotme në disa qytete të vendit, duke lënë pas viktima, të plagosur dhe një pasqyrë alarmante të dhunës dhe konflikteve që po përshkojnë shoqërinë shqiptare. Tragjedia e parë u regjistrua në Vlorë, ku 17 vjeçari Leandro Shametaj humbi jetën në një aksident të rëndë rrugor në bulevardin Ismail Qemali. I riu po kthehej nga puna si kamarier, kur u përplas për vdekje nga një automjet luksoz tip Porsche që drejtohej nga shtetasi me iniciale HB, 32 vjeç. Sipas hetimeve paraprake, shoferi ishte në gjendje të dehur dhe dyshohet se lëvizte me shpejtësi marramendëse, rreth 200 km në orë. Përplasja e fuqishme mes Porsche dhe automjetit tip Trinti që drejtonte Leandroja i mori atij jetën në vend. Policia arrestoi menjëherë drejtuesin e mjetit, ndërsa hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes vijojnë ende. Paraditen e sotme qyteti i Shkodrës u trondit nga një shpërthim i fuqishëm. 38 vjeçari Enea Buzukja, punonjës i tatimeve, mbeti i plagosur pasi automjeti i tij shpërtheu sapo ai ndezi motorin. Ngjarja ndodhi në lagjen Ndoc Mazi dhe sipas policisë, lënda plasëse ishte vendosur në makinën e parkuar. Një automjet i djegur u gjet më vonë në zonën e Postribës dhe po hetohet nëse ka lidhje me atentatin. Burime pranë hetuesve bëjnë me dije se Buzukja nuk ka pasur precedent penal, ndërsa ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Një tjetër ngjarje e rëndë u regjistrua në zonën e Shkallnurit në Durrës, ku 25 vjeçari Marian Kolleli vrau me thikë babanë e tij 63 vjeçarin Pjetër Kolleli. Sipas informacioneve paraprake, i riu vuante nga probleme të shëndetit mendor dhe në momentin e krimit ka qenë në gjendje të rënduar psikologjike. Pas krimit, autori u largua nga vendngjarja, por u kap pak orë më vonë nga policia. Në kryeqytet, një sherr mes dy punonjësve të një lokali në zonën e Komunës së Parisit mori jetë njerëzish. 34 vjeçari Indrit Ismailari, kuzhinier në këtë lokal, humbi jetën pasi u godit me thikë nga picieri i lokalit, Filip Shehu. Ngjarja ndodhi pas një konflikti të çastit gjatë orarit të punës. Policia arrestoi menjëherë autorin, ndërsa grupi hetimor po punon për të zbardhur motivet që çuan në tragjedi. Një tjetër ngjarje tronditëse ndodhi pasditen e sotme në qytetin e Beratit, ku një debat absurd për disa para u kthye në tragjedi. 42 vjeçari Keli Hoxha, banues në Tiranë, po vizitonte kalanë e qytetit bashkë me familjen. Ai u konfliktua me pronarin e një kali që ofronte shërbime turistike, pasi nuk pranoi të paguante për foton që kishte bërë fëmijëve të tij pranë kafshës. Debati mes Hoxhës dhe 63 vjeçarit Kristo Mema, i njohur dhe si Kastriot Hoxha, degjeneroi në përleshje, gjatë së cilës Mema e goditi me thikë duke i shkaktuar plagë vdekjeprurëse. Viktima ndërroi jetë në vend, në sy të bashkëshortes dhe dy fëmijëve të mitur. Nga Vlora në Shkodër, nga Durrësi në Tiranë e Berat, dita e sotme shënoi një valë ngjarjesh të rënda që nxjerrin në pah klimën e tensionuar dhe problemet sociale që po rëndojnë jetën e përditshme në vend.